Përshëndetje shqiptarë kudo që ndodhen në gjithë botën pothuaj, sidomos shqiptarët që janë nëpër Evropë, janë përtej detit tonë, dhe sidomos në orën 9 sot është tashi është në Amerikë, ju përshëndes nga Tirania e Kuqe, të dashur shqiptarë. Sot jam mbledhur urgjent. Tamam si byroja politike që mblidhshe në kohën e regjimit bolshevik. Në të njëjtin pallat, të dashur shqiptarë, Edi Rama i ka mbledhur si sekretari i parë i Komitetit Qendror, i ka mbledhur po në atë zyrë që ka qenë Komiteti i Partisë i Tiranisë. Pra të dashur shqiptarë, kanë 35 vjet në atë pallat, që s'paguajnë as drita, as ujë, por pinë çfarë të dojë pije, bëjnë qejf atje, tallen me shqiptarët. Ja pra, erdhi dita e sotshme, këta janë ditët e fundit dashur shqiptarë. E shihni dhe vetë si janë mbledhur tamam si komiteti qendror të byrosë politike, por në kohën e Enverit ishin të paktën ja 15, kurse këta janë 83 veta. Janë mbledhur dashur shqiptarë këto fytyra këtu, këto fytyra që nuk i keni zgjedhur ju, por janë të emëruar. Janë të emëruar nga partia, janë të emëruar nga bolshevikët, janë të sistemuar nga sërbët dhe nga grekët dhe francezët. Pra të dashur shqiptarë kanë 35 vjet që fëmijët tuaj i përzunë. 35 vjet që vuajnë shqiptarët për bukën e gojës, kurse këta janë veshur me kostume nga 1000-2000 dollar kostumi. Kollari u kushton 1000 dollar, dashur shqiptarë. Ja pra, fytyrat e këtyre janë mbledhur qëllimisht për të ulur SPAK-un, për të thënë se SPAK-u nuk ka drejt të arrestojë hajdutin që vjedh mbi 1 bilion dollar. Pra dashur shqiptar, regjia, në qoftë se ka mundësi të nxjerrë një foton, dashur shqiptar, a i shihni këtu? Sekretari i parë, Edi Rama, ia zuri vendin Enver Hoxhës. Ja pra, si në komitet qendror që dikur, a i shihni Niko Peleshi, Taulant Balla, është këtu. Ulsi Manja, Blendi Çuçi, Blendi Çome. Të dashur shqiptarë, këta emra që lexova unë, SPAK-u para ca kohe, kur vajti në kuvendin që quhet akoma kuvendi popullor, që populli s'e ka zgjedh fare, vajti me mijëra faqe, me mijëra faqe për Ballukun. Do me thënë, do të thotë 1000 faqe që ka vjedhur për kaq vjet që ka qenë ministre, bile thash, dhe zëvendës kryeministre. Por ka vjedhur Balluku dashur shqiptar me urdhër të Edi Ramës, me urdhër të Ballës, me urdhër të Manjës, me urdhër të Çuçit e me urdhër të Çomos. Po pse e them me urdhër të 5 vetave? Sepse këta 5 veta dashur shqiptar, 5 nga Saliu, 5 nga Edi Rama, ishin kur vajti SPAK-u për të dhënë raport, për të thënë si ish puna dhe më në fund që i nxuar disa sekrete që ka thënë SPAK-u që do dënohet 35 vjet. 5 veta të P D-së, të Saliut, duan që t'i hiqet imuniteti me gojë, por nga mbrapa dyerve, ata nuk duan që t'i hiqet imuniteti. Pra, sot është mbledhur, siç e patë edhe ju në selinë e P S-s, në atë seli të dashur shqiptar, në atë building, në atë pallat, që ka qenë sekretari i parë i Tiranës, që bënte kampet e intrenimit që i intrenonte, në atë vend janë bërë planet që ua grisin pantallonat po t'i shinin më të gjera, ua qethin flokët më në krye Sali Berisha. Në atë vend janë mbledhur të dashur shqiptarë, gjakun tuaj ju hyni në burg që s'paguani një dritë të vogël, kurse ata s'kanë paguar drita për 35 vjet as ujë, as dita, drita. Domethënë i paguani ju shqiptarët, ua veni ju targën në dritat. Pra, u mblodh sot, foli Edi Rama, që do të shihni ju, patjetër, do të e kanë nxjerrë që në mëngjes dofta, mos e nxuar, në publik, si fliste Edi Rama. E fillovi shqiptarë dhe e mbarovi duke sharë SPAK-un. Çfarë nuk tha? Edi Rama nuk është as jurist. Edi Rama nuk është as intelektual. Po, Edi Rama është mësuar nëpër rrugët e Francës, nëpër rrugët e Grekut, në fillim ka qenë në Greqi para se të vinte në Francë, e kam fjalën mbas 90-ës. Foli, fliste, po fliste si i vdekur. Ju i shini e në këtë foto, dashur shqiptarë, do t'i shini më vonë të tjera, kur t'i them regjisë, por u mblodh sot dhe mund të shini foton tjetër duke vizituar Ulsi Manja. Shikoni dashur shqiptarë, Ulsin Manjen është një foto tjetër duke pirë ujë që u nxe. Dashur shqiptarë, ja pra kë kini në parlament. Ja pra cilit njerëz me diploma e plepave. Thonë janë jurist, po janë jurist me ide bolshevike, me ide sërbe, me ide franceze e me ide greke. Pra, a e shini, duke folur, po ju poq buza fare, sepse gënjente, i lexojnë njerëzit, i lexojnë në fytyrë, sepse e fillovi dhe e mbarovi duke gënjyer për SPAK-un, se SPAK-u nuk ka të drejtë të arrestojë. Sepse ne tha nuk ja heqim imunitetin, ne 5 veta, dhe u bënte plan të 83 vetave që edhe ju të mos ja hiqni imunitetin kur të vijnë më datën 12 në mëngjes në orën 9. Shqiptarët e mi, ju mund të shini dhe fotot e tjera kur flet kryetari i socialistave të parlamentit. A e shini dashur shqiptarë? A e shini Ballën? A e shini sytë e Ballës? Jo sikur flet me qejf, po flet është i shtyrë. Po pse është i shtyrë dashur shqiptarë? Shikoni sytë, shikoni fytyrën, shikoni trupin. Sepse është i detyruar të flasi. Sepse edhe ky e ka radhën për të arrestuar. Pra, shqiptarët e mi, të gjitha fotot që janë, u bëjnë përshtypje, mund të ketë edhe foto të tjera, origjinale, a e shini, Blendi Çuçi, mendohet kur flet Manja. A e shini të dashur shqiptarë, ai është duke folur, ai duke menduar, shikoni fytyrën e tij. Pra, unë paralajmëroj SPAK-un, urgjent, po i them SPAK-ut, kryetarit, zotit Brown, e letrat e arrestimeve mund të delsh e një fotografinë ku janë katër emrat. Shqiptarët e mi, SPAK-u ka dhe emrat që i shini lart Niko Peleshin, Taulant Ballën, Ulsin Manjën, Blendi Çuçi dhe Blendi Çomon. Ata që atë ditë e kanë gati për të arrestuar. Unë i them SPAK-ut, Brown, mos dil nga vija që ke firmosur. Mos dil nga fjalët që ke thënë. Mos dil nga dorën kur e ke vënë në Bibël. Që do ndjek rregullat e SPAK-ut 100%. Deri në këtë minutë që unë po flas, nuk i ke ndjekur. Për atë paguhesh SPAK-u të 20 veta. Paguhen dhe marrën parat e amerikanëve. Marrën parat e taksave të Amerikës. Aty janë edhe taksat e mia. Aty janë taksat e 400.000 shqiptarëve që jetojnë në Amerikë. E kam fjalën në 50 shtete. Aty janë taksat edhe të shqiptarëve. Që shqiptarët që janë në Amerikë presin një ditë bardhë të rikthehen në tokën e tyre, të hapën tregti, t'i shpjenë fëmijët të shohin vendin ku ka prejardhjen i ati i tyre, gjyshi dhe stërgjyshi. Ata mezi presin e kanë fjalën për në Amerikë. Të kthehen, ashtu siç kanë biznis, t'i bëjnë edhe këtu biznis në vendin e tyre. Në tokën që është gjakosur me shekuj e me dekada. Me shekuj është gjakosur nga armiqtë shekullorë dhe me dekada është gjakësuar nga shqipfolësit, nga këta, që thonë na ka zgjedhur populli, populli nuk i ka zgjedh ata. Ju e dini vetë, unë po i flas shqiptarëve. Ju nuk i keni zgjedh, se në qoftë se del Peleshi në Korçë, ai nuk merr një votë sepse ka vjedhur. Në qoftë se Edi Rama del aty ku ka bërë kështjellën, ai s'merr asnjë votë. Në qoftë se del ylli i Brazhit, Balla, që Balla kur është bërë deputet, unë kam qenë me emision këtu dashur shqiptarë. Ishte vesh me palë pantallona të shkurtra dhe ishte bërë me dhe të kuq, se Librazhdi ka krom. Nga dheri i kuq që s'kishte asgjë, ka vila, me qindra. Parat i mat me metër kub, po, ai Balla. Po ashtu, dhe Peleshi. Kurse Edi Rama, bunkeri i tij është me miliona e miliona dollarë, që do të jenë tuajat nesër. Unë jam i bindur se Edi Rama kishte fjalimin e fundit për jetën e tij. Sepse e fillovi dhe e mbarovi. Fjalët më të këqija ka thënë për SPAK-un. Ky person e ka firmosur, të tre këta që janë këtu e të tjerë, e kanë firmosur dashur shqiptarë, si i themi ne shqiptarë, si çeçua me një kënd, vajtën në ambasadën time amerikane dhe e firmosën të 140 deputetë kur ngrit SPAK-u. Kurse tashi menduan se mund t'i venë në burg, ai që s'paguan një dritë, ai që hap diçka për të pirë ujë në tokën e tij, opo ai që mbjell ndonjë pemë, ndonjë drith, e dënojnë me 6 muaj burg, me një vit. A e mbani mend disa nga Lushnja, u turprua që hyri për një dritë dhe vari veten në burg. Pra dashur shqiptarë, këta kanë vjedhur. Të dal dhe Balluku dashur shqiptarë. Balluku ka vjedhur sepse u mësua nga Edi Rama. Ajo erdhi vërtet nga Greqia, si gjithë emigrantët e tjerë, pavarësisht se ç'punë bënte atje. Nuk është koha për të thënë shqiptarët kudo që shkojnë, vuajnë për punë. Erdhi kur e pa Edi Ramën, i transportonte parat me limuzinën që ka Mercedes për 300.000 dollarë, atëherë pa dhe ajo, edhe ajo po mirrte. Kur Edi Rama i mirrte me kamion, edhe ajo filloi t'i mirrte me makinë. Kur Edi Rama po i mirrte me nga ato makinat të mëdha, Skodat që i thoshim ne dikur, fillovi dhe ajo të mirrte. Kur Edi Rama vetëm transportonte para nëpër miqësi në New York për të hapur ndërtime, construction, për të blerë hotele me nga 20-30 kate, transportonte para, edhe ajo filloi të transportojë para. Domethënë, mësusi, tekniku, është Edi Rama, është Peleshi, është Balla, është Çuçi, edhe atje, edhe Manja, Mansja, si e ka emrin e. Ai që doli sot, me atë mjekër që e kishte bërë të bardhë të zezë, me bojë, me atë kostum që bënte 3-4 mijë dollarë, fliste, po i binin djersët, se gënjente, se trupi i dashur shqiptar, kur gënjen, të bien djersët. Ai nuk ishte në hall para burgut, po ishte aty, po e filloi dhe e mbaroi dhe gënjeu. Aq gënjeu sa habiten tërë. Një njeri që është jurist. Çuditshë ça po fliste ai. Nuk po fliste si jurist, po po fliste si besniku i Edi Ramës. Pse Edi Rama e mbron dhe këta që janë këtu? Po këta vërtet janë mizakali. Këta vërtet janë injorantë dashur shqiptarë. E mbron sepse këta e kanë radhën. SPAK-u, urgjent të shpjeri fletët e arrestimit dhe heqjen e imunitetit. Nëse imuniteti nuk hiqet, o shqiptarët e mi, dëgjoni me vëmendje, do arrestohen të gjithë flagrant. Nëse SPAK-u nuk arreston, ne jemi gati, ju sonte do dëgjoni shumë gjëra nga mua që s'i keni dëgjuar ndonjëherë, do habiteni dhe ju, kush janë shqiptarët e kush janë milionerët. Pra dashur shqiptarë, këto fytyra u mblodh sot, siç e tha më parë, në foleja e sekretarit të parë që ishte i Tiranës, komiteti i partisë, që bënte plane për të arrestuar njerëzit, që bënte plane për t'i hequr kush ishte anëtar partie që ta fuste brenda, sepse regjimi bolshevik dashur shqiptar është i shkrujtur organizim për shkatërrim. Arrestuan të gjithë patriotët, i vranë, s'kishte më radhë, filluan dhe Mehmetin, e vranë në gjumë, e vunë në krevat ku ishte vrarë vetë. Ashtu filluan Ballukun, Balluku kur u pushkatua dashur shqiptar, po para se të pushkatoheshe, ai kishte mbaruar. Kishte mbaruar, se kështu e kanë zakon, ata që rrinin patriotët në atë ministri të brendshme poshka që burgu i tmerrshëm, i patriotëve kanë vdekur aty, aty ndejnë dhe këta që Kadri Hazbiu, Petrit Dume, Balluku, e me radhë, e me radhë, aty duke dhënë shpirt, ata mbyllin grushtin e thoshin rroftë marksizmi, rroftë Stalini, rroftë Enveri. Ata nuk hynë të dashur shqiptar për politikë. Ata hynë për karrike, sepse kishin zënë karriket e nuk dilnin. Beqir Balluku hante një dele për gjysmë ore. Komplet me Petrit Dumen e të tjerë. Fëmijët e tyre dashur shqiptar nuk kanë thënë kot fjala popullore. Këlyshi është mi keq se qeni. Këlyshi është mi keq se qeni. Që këlyshi është rritur pa bukë dhe u bë milioner, e kam fjalën për komunistët. Kurse këlyshi u rrit milioner, u rrit i pasur, se dëgjonte të jatin që thoshte, kështu kemi qenë të pasur, pa mash, pavarësisht se ishën tenexherxhi, pavarësisht se ishën lypsarë. Ata u bënë të dashur shqiptar. Pra të dalë në fjala kur dhemb dhëmballa. SPAK-u, urgjent, të fillojë arrestimet, unë nuk kam thënë data 15 erdhi. Më datën 12 e ka aty në parlament. Por në qoftë se, ata 83 deputetë, unë i njoh të gjithë, i kam në listat fytyrat e tyre, emrat e tyre, ku hynë, ku dalin, ku shkojnë, që ditën që janë emëruar deputetë. Disa janë të rinj, nga Fieri, nga Patosi, janë të rinj, kurse ata të vjetrit pothuaj kanë nga 4-5 herë si Peleshi edhe si Balla e si Edi Rama. Në qoftë se ju 83 deputetë, më datën 12 Mund ta shikojmë fotografinë, foton regjia, foton që janë një grup të gjithë. Të dashur shqiptarë, po ngrihem për këta, të gjitha këto fytyra janë deputetë. 10% janë të rinj. Po unë them të gjithë dhe sidomos ky që e ka zgjedhur ministër të jashtëm mban shënim që jurist. Pra të dashur shqiptarë, ju që jeni këtu, koha e juaj ka mbaruar. Po mosha juaj është e re, disa. Nëse ju doni që të jeni përsëri, t'i shërbeni kombit me pastërti. Mos e jipni votën. Për arsye se këta ujqit që janë këtu kanë vjedhur. Duan t'u futin në ju. Unë u shoh fytyrat dashur shqiptarë, ashtu i kanë parë fytyrat specialistët të emisionit tim, i kanë parë fytyrë më fytyrë. Ai që di t'i lexojë trupin, janë të gjithë që nuk janë dakord me fjalën e Edi Ramës, të Ballës, të Peleshit. Peleshi ishte duke vdekur dashur shqiptarë. E kishte humbur toron fare. Unë po po i them Peleshit, Ballës, sidomos Balla ti je i ri. Ti e përballon burgun, leri ç'ke vjedhur, ke kohë përsëri. Mos votoni, vota juaj do shkojë kot, dita e datës 12 vjen e ca ditë është të dashur shqiptarë, nëse ju do votoni, vota juaj, në qoftë se ju do votoni kundra SPAK-ut, vota e juaj nuk pyetet, sepse është vendosur çdo gjë. Është vendosur sepse ne e kemi bërë qeverinë, nuk e kemi bërë kot. Unë kam krijuar ministrat, unë kam hapur tre drejtori, polici, FBI, inteligjencën. Kjo është bërë, sepse unë jam shqiptar me mijëra vjet, nuk jam mizakali. Nuk kam ardhë nga Greqia, nga Rumania, nga Bulgaria. Nuk kam ardhë nga India. Prindërit tuaj të shumtit janë të erdhur në tokën e Shqipërisë. Po përsëri, ne shqiptarët u kemi dhënë bukë, u kemi dhënë shtëpi. Disa që thonë jemi grekë. Atë ditë që bëhet qeveria, dy fjalë kam unë. Ai që është grek, që thotë jam grek, të iki para se të bëhen 48 orë. Sepse u kemi dhënë bukë, ne i kemi dokumentat nga stërgjyshët tonë që kanë erdhur, janë strehuar në bregdet, janë strehuar në Korçë, kudo, edhe se thonë jemi grekë, po unë nuk besoj që thonë, është një përqindje e vogël, si ai pisi që ishte në burg, dhe vajti Greqia e uli aq veten sa e bëri kryetar deputet në parlamentin e Evropës, në atë Evropë që ne na ka shkatërruar përveç gjermanëve dhe Austrisë. Pra, e njëherë u them këtyre, më datën 12, mos votoni, do ulni veten, janë njerëz të rinj, jeni shumë janë jurist, juristë, që e njohin ligjin, që ato që tha Edi Rama, ato që tha Mujsi, me si e ka emrin e Mujsiu, Ulsi, ato janë mashtrime, janë gënjeshtra për të ulë autoritetin tuaj. Spaku është gatishmëri. Spaku është pregatitur për të arrestuar, jo një, jo dy, jo 100, po me mijëra. Spaku është pregatitur për të arrestuar, janë 80 e ca të quajtur analistë dhe gazetarë, janë mbi moshën 40 e ca vjet, janë pothuaj disa janë nga 60 vjet. Ata i kanë shërbyer bolshevikëve, i kanë shërbyer Ramiz Alisë, i kanë shërbyer asaj Ministrisë të Brendshme, që ne kabinën e Ministrisë të Brendshme do të bëjmë banjo publik me 4 dyer për shqiptarët, sepse ajo ka vrarë shumë njerëz. Shumë njerëz ka vrarë. Ajo ka vrarë njerëz. Pa hesap. Edhe ai komiteti i partisë janë mbledhur sot ta, që s'paguajnë as drita, as ujë, as gjë për gjë, edhe ai do bjeri poshtë. Për arsye, se aty janë bërë planet e internimeve, planet e arrestimeve, që bëshin në komitet qendror, kalonin në komitet partisë të rretheve, kalonin në degët e brendshme, arrestonin njerëzit, internonin. Pra, fjalën sot unë e kam për datën 12. E kam për këta 83 veta, sepse 50 e ca që janë të salës, me turp do bjen në favor të Spakut, sepse emrat i kanë në Spak edhe ata. Dashur shqiptarë, siç ua kam thënë, 97% të shqiptarëve po vuajnë për bukën e gojës. 3% nga këta që janë veshur me kostume që s'i kanë parë dhe ëndrra, në ëndërr s'i kanë parë këto kostume, as baballarët e tyre, siç u thashë. Unë po i drejtohem Ramës. Ramë, unë të njoh mirë. Që kur ti ke qenë në Greqi, kur unë kam ardhur në 90. Në fillim, thoshe jam demokrat, ashtu i ke thënë dhe Sali Berishës. Unë i kam të incizuara dhe të fotografuara fjalët e tua. Bashkë me dy shokë, një ka vdekur, jeni dy gjallë. Ai është ministër, shoku jot, sot. S'është nevoja t'i them emri, se po i ngre. Edi, atë fjalim që mbajte sot, të ra të gjithë në fytyrën tënde. Të ra të gjithë në fytyrën tënde, se ti për herë të parë nuk je jurist. Nuk je as intelektual, je piktor, ke bredhur nëpër rrugët e Parisit, ke parë, po që të flasësh në atë mënyrë, të rëndosh në publik Spakun, unë e di pse e rëndon, sepse Spaku varet nga Amerika, jo nga ty, le ç'thonë njerëzit. Nëse Spaku nuk bën arrestimet këto ditë, flagrant, dhe Spaku po e them 4-5 veta janë për të arrestuar, mund të arrestohen pothuaj edhe të gjithë. Nëse Spaku nuk e arreston dhe Byroja Kombëtare nuk vete i ve hekurat, po Byroja Kombëtare nuk i ve hekurat, po mos e lajmërovi Spaku. Se Spaku dashur shqiptar, është, ishte përkohësisht. Janë prokurorë. Byroja Kombëtare është si FBI në Amerikë. Jep urdhër prokurori, Byroja Kombëtare të arreston. Në të shumtit, 95%, Byroja Kombëtare lajmëron Spakun, si në Amerikë, që X-i, personi, ka vjedhur, ka vrarë, dua të arrestohet ai, thotë Byroja Kombëtare. Atëherë Spaku e mendon se e ka të qartë, lajmëron gjyqtarin në mes të natës, duke fjetur, në tërë botën është, që duhet të arrestohet personi, urdhon dhe arreston. Dhe më vonë e shpien në gjyq dhe gjyqi e nxjerr të pafajshëm apo e nxjerr fajtor. Pra Edi Rama, ndërroje mendjen. Data 12, çdo gjë të le ty në kurriz. A i pe njerëzit kur flisje ti, ishin kokulur, nuk ishin të gëzuar, po ishin tamam si në xhenaze personale. Se kur vete me xhenaze të huaj mërzitesh, po jo aq shumë. Kur je me xhenaze personale të trupit tënd, të gjithë ata mendonin kush e ka radhën. Ja po e them unë, nëse ju do votoni, Balluku do arrestohet, Edi Rama do arrestohet, do arrestohet shumë, por ju do të iki vota edhe dosja juaj do shtohet. E nëse nuk kishit ndërmend për të arrestuar, do arrestoheni vetëm për fjalën. Se keni vënë dorën që sipas gjykatës do veproni, sipas ligjit kushtetutës që është bërë në Serbi, do votoni. Ajo kushtetuta thotë, fajtori arrestohet. Pra, nëse ju, ju atëherë jeni kundra kushtetutës, pra do bëni. Unë i them, Peleshit, ke një rast të t'ulet pak dosja. që ke vjedhur Korçë, që ke vjedhur kur ke ministër i mbrojtjes, ministri i bujqësisë, ku s'ke qenë, arrite dhe kryetari i kuvendit. Do turprosh, do dëmtosh familjen fëmijët. Voto në favor të SPAK-ut. Po ashtu i them edhe Ballës. U them të pestëve atyre se sheva t'i zë emrin, të pestët që ishin para gjyqit. Domethënë të pestë janë Niko Peleshi, Balla, Manjaja, Çuçi, Çomo. Ju do t'u ngelet fajin sepse ishët para SPAK-ut. Dhe SPAK-u nuk ishte 100 faqe siç tha Edi Rama, më mirë të ishin 100 faqe, tha, se të jenë, tha, 16.000 faqe, janë kot. Domethënë 16.000 faqe, sipas Edi Ramës, janë kot. Kurse 5-6 faqe qenka plot për Edi Ramën. Pra, kini kujdes, nëse ju doni të, t'u ngelen koskat në burg, votoni, por aman ftesa, mbas 12-ës do t'u vijë për të arrestuar për ju. Të jeni të bindur, nuk ka me qeveri me Edi Ramën e me Sali Berishën. Të o shqiptarë më dëgjoni, daç t'u vijë mirë, daç disave t'u vijë hidhur. Nuk ka me qeveri me Edi Ramën, me Partinë Socialiste dhe me Partinë të quajtur gjoja Demokrate. Kanë mbaruar, ato janë grisur, si një letër që griset, është grisur. Emri i tyre, emri i tyre është për burg për të dhënë llogari për bilionat e dollarëve që i kanë nxjerrë jashtë atdheut. Për biliona dollarë që i kanë nëpër shpira. Ju e mbani mend dashur shqiptarë, një pastruse në qyngjet një melon. Ia mori zëvendësministres edhe ajo s'e kuptoi, sepse ajo kishte një dhomë plot me dollarë e me euro. E të kishte marrë 10 milion, as do kuptoshe fare. Llogarite sa kanë këta. Llogarite sa ka Edi Rama në bunkeri që ka bërë me çimento. Llogarite sa para ka Peleshi. Llogarite sa para ka Balla e me shokë. Llogarite sa para e ka marrë Ulsi Manja. Ulsi, ti e di fare mirë, kur u ngjite lart shkallëve që ishte vetëm Edi Rama ti edhe Ballukja, e bëtë planin. Ty të thërritën si burrit të mençur, ty ta futën. Pra, nëse je malsor, siç thua jam malsor, siç thua, u thua njerëzve në telefon, nuk dua ta zgjat më shumë, që unë jam familje patrioti, nëse je familje patrioti, ajo gjendet më 12, më datën 12. Pra, shqiptarët e mi, të jeni të bindur, siç e thashë, ne qeverinë e kemi krijuar me patriotët, me intelektualët, dhe mbas meje do të shihni zëvendësministrin i ndërtimeve të rrugëve, instruktorësh, do të shihni ka ardhë nga Holanda, një specialist që rininë e tij me gjithë fëmijë ka qenë në Hollandë, ka bërë rrugët moderne, bëri një rrugë afër Elbasanit, për 10 vjet akoma s'është prishur, sepse e bëri me metoda tamam evropiane, me metodën që ka dalë në Kaliforni dhe është shpërndarë në të gjithë botën. Do të shihni si do flasi i riu intelektuali që e do kombin e Shqipërisë, që është në gjendje në Hollandë me familje i strehuar, por i digjet nga zemra të vijë në tokën e tij. Siç erdhi më përpara, i kërkuan përqindje të madhe, iku përsëri u largua. Pra u thashë, unë kam zgjedh ministra dhe zëvendësministra, që do t'i shihni edhe vetë, do të flasi me gojën e tij, sa garanci do japi për një rrugë, edhe në qoftë se i bën gabim një shofer, i prishet rrota në mes të rrugës, e paguan ajo kompani që ka bërë rrugën si në Amerikë. Pra bën një aksident, Po se rruga është gabim. Në qoftë se rruga ka dëborë, bën aksident, e paguan ajo kompania, që ajo do të ketë dispozicion. Të garantuar, me katër korsi, jo me një, siç e ka bërë rrugën e Elbasanit për Korçë, turpi i botës, tallen, tallen me ne. Tallen me fytyrat e këtyre të dashur shqiptarë, që s'ka as tren, as travaj në tokën e Shqipërisë. Pra të dashur shqiptarë, ju e keni mendit dhe arrestime, siç më keni dërguar, do të në qoftë se ka mundësi shikoni sot, do të nxjerr disa gjëra që ju do habiteni, kam qenë me mision për dy ditë, të shtunë e dielën, u vesha në një formë të ndryshme, jo si kryetari i partisë, jo si kryeministri i qeverisë teknike, po me misionin tim që kam 50 vjet, kam vajtur në ca vende, do habiteni ju çfarë do shoni me sytë tuaj, ça bëjnë këta mizat e kalit. Pra të dashur shqiptarë, mbas meje do dali zëvendës ministri, domethënë ai quhet zëvendës sekretar shteti, po në shqip i thonë zëvendës ministri, sepse do ketë 13 ministra, do ketë zëvendës ministra, siç e thashë zëvendës sekretar, pra do dali, do të shini vetë çfarë do thotë ai me specialitetin e tij dhe me kompaninë që ai do sjelli dhe shqiptarët që sa bukur do paguhen që të punojnë, jo si tani që i mbajnë si hyzmeqarë, po do paguhen me inshurancë, do paguhen me rrogë moderne, të kenë pushim kur të hanë drekë, jo si tani që i bëjnë si duan tallen me shqiptarë. Nuk ka më të dashur shqiptarë, nuk do tallet me me ju. E kam fjalën me Shqipërinë me kufi natyror. Kosovë, Mali i Zi, Maqedonia jonë e Aleksandrit dhe tirania, i them tirani, sepse ka 83 vjet që në këtë tirani janë bërë përçarje, vrasje, në këtë tirani janë ngritur rrugaçët dhe intelektualët dhe familjet që duan kombin shqiptar janë lënë pa punë, që dinë nga 5-6 gjuhë. Kurse këta, i shon këta që jeni aty të dashur shqiptarë, edhe shqipen nuk e din. E gjoja e ngatërroj me gjuhë të huaj, s'e din fare gjuhën e huaj, po demek ja din, turpi i botës, të janë të turpi i botës, të janë turpi i botës që na kanë turpëruar. Pra dashur shqiptarë, arrestimet do bëhen, por do kenë fatin e keq këta, po të jetë kur unë të marr atë ditë qeverinë, unë kam thënë shqiptarë. Këta do lidhen me litar, do hiqen zvarrë, po t'u ngelet dora në kali Skënderbeut do kenë fat. Erdhi koha e gjykimit popullor. Unë e di që ju e doni dhe do gjykohet gjyq popullor. Erdhi fundi i këtyre që u kanë shkatërruar për 80 e ca vjet. Të dashur shqiptarë, mirupafshim në orën 6 dhe mbas meje, siç e thashë, del zëvendës ministri i ndërtimit të rrugave të çdo gjë. Pra do të shini vetë si do flasim. Mirupafshim në orën 6.